dhe qëndrojmë tek këto zhvillime me mua në studio është zoti Pascal Milo, historian, ish ministri i jashtëm. Profesor, kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi edhe për mua. Për ta nisur profesor me zhvillimet rajonale, një takim shumë i rëndësishëm sot në orë. Pyetja është e drejtë për drejtë, a do të kemi një firmë sot për propozimin europian dhe si e keni parë ju vullnetin e palëve? Gjithë vëmendjet të paktën e Bashkimit Evropian, por edhe e Washingtonit, pa folur për rajonin, është e përqendruar në Ohrë sot për shkak të rëndësisë që ka takimi që është duke u zhvilluar edhe tani që po ne po flasim atje për arritjen e një marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës. Tashmë opinioni publik është njohur me detajet e një propozimi franco-gjerman, që është propozimi Bashkimit Evropian i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që palët drejt për drejt e Serbia dhe Kosova e kanë pranuar në parim në fund të muajit shkurt. Sot, diskutimet janë përqendruar për të miratuar tekstin e një aneksi që do të përcaktonte ecurinë e mëtejshme në zbatimin e marrëveshjes, që ata e kanë pranuar në parim. Në opinionin tim, për të mos humbur kohë, mendoj që kjo është një marrëveshje tepër delikate dhe tepër e rëndësishme. Fakti që edhe po vonohen, fakti që po diskutohet, tregon se ka probleme të cilat ata dy palët nuk lëshojnë kollaj dhe e kanë të vështirë të pranojnë disa fraza të cilat mundet nesër të kthehen në një kapital negativ politik për ta në vendet respektive. Prandaj mendoj që sot, nëse do të arrihet që një përqindje e mirë e tekstit të aneksit që u shdorëzuar palëve, të mund të bien dakord, do të ishte një rezultat pozitiv. Pra, sot nuk duhet të kërkojmë që Vučić dhe Kurti të hedhin firmën në aneksin që shoqëron marrëveshjen. Sepse pa përmendur përsëri cilat janë ato çështje delikate, po të kemi kohë dhe i përmendim, palët janë tepër refraktar për 3-4 çështje të cilat i shumë diskutuar në 97, në 97, në 11 janë më delikate sepse ka dhe interpretime kontradiktore. Ndryshe interpretohet në Prishtinë, ndryshe interpretohet në Beograd. Dhe për të afruar pikpamjet dhe qëndrimet e palëve duhet pa tjetër shumë kohë, duhet garanci, duhet që të lëmohet fraza, me por në diplomaci dhe në negociatat të tila kaq delikate, që të gjesh një emrus të përbashkët që t'i kënaqë të dy palët, nuk është e thjeshtë, ma dhe është tepër e vështirë. Prandaj, unë mendoj që sot nuk duhet të presim më shumë se sa një derdhë që të mbetet e hapur, po, për të vazhduar atë diskutim që ka nisur sot në një etapë të dytë, në një kohë të dytë, jo të vonë, me qëllim që, si që thot populli, hekuri rihet sa është i nxehtë. Dhe mendoj që pas këtij takimi të sotshëm, që le të shpresojmë të marrë rezultatin më të mirë të mundshëm, të ketë një vijimësi për të arritur për të konkluduar atë marrëveshje për zbatimin e aneksit që shoqëron marrëveshjen. Kaq mund të thuat, se deri tani nuk dim asgjë, se çdo gjë zhvillohet me dyert të mbyllura, bisedimet vazhdojnë, të paktën deri para 15 minutash. Bisedimet vazhdonin pra midis negociatorëve dhe Vučićit dhe Kurtit. Me dyert të mbyllura nuk kemi patur mundësi, vetëm se të hamëndësojmë se çfarë ata kanë diskutuar dhe sa palët kanë arritur të parafrojnë pozicionet e tyre. Profesor, në cilësinë e vëzhguesit në takim merr pjesë edhe i dërguari amerikan për dialogun Gabriel Escobar. Mendoni se prania e tij e shton presionin mbi palët? Nuk ka nevojë të mendoj shumë për të parë se gjatë gjithë kësaj kohe, që nga Shkurti në mënyrë të veçantë, por edhe këto ditë, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përmes Departamentit të Shtetit, përmes Escobarit, apo qoftë dhe Bashkimi Evropian,
përmes Borrellit, Lajçakut, apo dhe përfaqësuesve të vendeve të tjera, antarët e Bashkimit Evropian, kanë bërë presion të madh tek dy palët që të ulen, të reflektojnë, të bisedojnë dhe të gjejnë një zgjidhje. Pra, kemi ardhur në një moment kur ka një diplomaci intensive nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të kujton diplomacin e para 20 e kusur vitesh në prakt dhe gjatë marveshjes Rambujes, ku diplomacia perëndimore ishte shumë intensive për të bindur delegacionin e shqiptarëve të Kosovës si ta nënshkruante Thaçin, marveshjen, dhe nga ana tjetër për të vënë për shpatulla për muri klikën e Slobodan Miloševićit që kundrështonte shmangej për të mos e nënshkruar marveshjen. Sigurisht që rrethanat kanë ndryshuar. Nuk kemi në dinjit atë rrethana, tashti Serbia është në pozita shumë erë më të mirë se sa që ka qenë në atë kohë, nuk jemi në luftë drejt për drejt, por jemi në një negocim që qofë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qofë dhe Bashkimi Evropian mendojnë se është jo vetëm i dobishëm për marrëdhëniet midis dy vendeve Kosovës dhe Serbisë, por është shumë i dobishëm edhe për rajonin, për Ballkanin Perëndimor, për të stabilizuar përfundimisht këtë rajon që deri tani për fat keq nuk ka qenë i tillë, por edhe për të hapur një perspektivë këtij rajoni përmes integrimit në strukturat në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Prandaj ka shumë vlerë, aq më tepër që në kuadrin e konfliktit në Ukrainë, të luftës në Ukrainë, ka shumë rëndësi që Ballkani Perëndimor të qëndrojë një vend i stabilizuar dhe të mos bëhet një front i dytë lufte që do të përkeqësonte edhe më keq situatën e sigurisë dhe të paqes në Evropë. Po, dhe përqendruar tek Ballkani Perëndimor, ne kemi zhvillime edhe në Malë të Zi, pa diskutim ju i keni ndjekur, presidenti Gjukanovic ka kërkuar shpërndarjen e parlamentit duke përcaktuar kështu edhe një datë, 11 qershorin për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në vend, ndërkohë që vetëm nesër janë zgjedhjet presidenciale. Si duhet të lexuar kriza politike në këtë vend? Është pak e komplikuar, të paktën në çfarë kuptojmë ne këtej? Është vërtet që është një krizë e komplikuar që ka kohë. Tashmë të paktën minimalisht mund të themi që në gusht të vitit kaluar ka një krizë sepse qeveria e Abazovićit është një qeveri në detyrë. Ka marrë një emocion mosbesimi. Po, ka marrë dhe përjedhoi Mali i Zi ndodhet përpara një situate shumë delikate. Opozita malazeze, opozita e Gjukanovićit, se në fakt ata janë në pushtet, po raporti forcave ishte i tillë që Abazovići ka humbur votbesimin, ato donin të bënin një zëvendësim të kryeministrit me një procedurë jo shumë legjitime, dhe mirëpo ndeshin, kanë ndeshur në kundërshtimin e Gjukanovićit si president. Ata nga ana tjetër bën një mocion mosbesimi ndaj Gjukanovićit dhe i amenduan kushtetutën duke i zbritur, duke i hequr disa pushtete. Pra, dhe këtu Gjukanovići përdor të drejtën e tij, duke qenë edhe për të shpallur zgjedhje të parakoshme si president i Republikës në që është akoma në fuqi mbas të kushtetutës dhe cakton një datë zgjedhjesh. Pra, jemi në një moment që do të varet shumë nga rezultati i zgjedhjeve që janë nesër raundi i parë. Raundi i parë. Por nuk besohet që presidenti do të zgjidhet me raundin e parë, mund të ketë një raund të dytë dhe do të ketë nga sondazhet një raund të dytë midis Gjukanovićit dhe një rivali tjetër tip që do të dalë nga 3, 4, 5 të tjerë sa janë. Ishin diku te 6 kandidat. E 6 kandidat janë në lojë. Prandaj them që rezultati do të dalë nesër, do të përcaktoj shumë dhe ecurinë më tejshme të politike në Malë të Zi, dhe në mënyrë të veçantë do të përcaktoj dhe se si do të mund të dalin zgjedhjet parlamentare në qershor të këtij viti në Malë të Zi. Ka dhe një tjetër moment interesant, nga dje ka një urdhër ndërkombëtar arresti për presidentin rus Vladimir Putin. E para do të doja një koment mbi këtë vendim të gjykatës ndërkombëtare penale dhe dyta, a mund ta dobësoj ky zhvillim pozitën negociuese të Serbisë në planin ndërkombëtar? Mund të ketë një lidhje me këtyre dy zhvillimeve? E para, gjykata ndërkombëtare penale është një institucion ndërkombëtar
ku Shqipëria është pjesë e saj, që e ka firmosur dokumentin këtu e 20 ca vite më parë në Palermo të Italisë. Unë kam qenë vetë pjesëmarrës në atë konferencë të themelimit të kësaj gjykate, dhe që ka një autoritet ndërkombëtar, goxham, mbështetet ka 123 vende anëtare, me sa jam në dieni, dhe që ajo ka një përvojë në këto çështje, sepse nuk është se po zbatohet për herë të parë ky gjykim, ky autoritet i saj është ushtruar edhe në vende të tjera ndaj individëve të cilët kanë shkelur ligjin dhe që janë vënë para përgjegjësisë. Pra, nga pikpamja e ligjit, është një veprim i drejtë, një reagim shumë i dobishëm dhe që patjetër që ndikon pozitivisht në forcimin e opinionit që duhet të ndalë çdo përpjekje për të përhapur një luftë të re, e cila për fat të keq mund të fillojë me një konflikt dypalësh, por rreziqet ekzistojnë që mund të shtrihet më gjerë dhe mund të shndrohet në një konflikt në mos evropian, pse jo edhe botror. Pra, me pak fjalë, rreziku është i madh dhe veprimi është shumë i drejtë. Por duhet ta shohim më tepër në planin psikologjik, duhet ta shohim më tepër si një mesazh, si ndoshta mesazh që i jepet në radhë parë Rusisë, që i jepet Putinit, presidentit rus, që opinioni ndërkombëtar dhe opinioni i institucionalizuar i drejtësisë ndërkombëtare reagon siç duhet reagoj dhe njerëzit mbajnë shënim, sepse gjykata ose drejtësia vërtet mund të vonoj, po nuk haron. Dhe ky është një mesazh shumë i rëndësishëm. Mesazhi tjetër që ndonë në faktin se Rusia vjet përball si një vend që akuzohet si pushtus, dhe kreu i saj akuzohet me akuzën më të lartë në planin ndërkombëtar, që nga pikpamja morale është një dënim shumë i rëndë. Pra, me pak fjalë, ka shumë përfitime. Është vërtet që mundet Putinit të mos shkojë para gjykatës ndërkombëtare në rrethanat në të cilat ndodhe, sepse është kryetari një shteti të madh, është kryetari një shteti të fuqishëm dhe gjykata ndërkombëtare nuk e ushtron dot veprimtarinë e vet në Rusi, për shkak se Rusia nuk e njeh si gjykatë penale ndërkombëtare, por është një mesazh shumë i rëndësishëm. Për sa i përket rajonit ton, për sa i përket marrëdhënieve me Serbinë, patjetër që çdo goditje që i jepet Putinit si kryetar shtetit që ka agresuar një vend sovran, çdo goditje që i jepet Rusisë në planin e agresorit, ndihet shumë në Beograd. Ndihet shumë për arsye se serbët kanë një ndjesi tjetër në raport me Rusinë. Rusia vetë ka një mbështetjen në Beograd, ashtu si kurse edhe Beogradi në veprimtarinë dhe në politikën e tij në Ballkanin Perëndimor edhe më gjerë mbështetet nga Rusia. Kështu që intereson për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor që rusisti dobësojnë pozitat në Ballkanin Perëndimor, dhe duke u dobësuar pozitat rusisë në Ballkanin Perëndimor, patjetër që çlirohen energji pozitive për të gjetur zgjidhje të dobishme për ta bërë Ballkanin Perëndimor një rajon sa më të stabilizuar, sa më të qetë. Dhe fakti që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian bëjnë politika të tilla që kërkojnë të afrojnë Serbinë, ta shkëpusin nga Rusia, dhe duke vepruar në anën tjetër, duke goditur figurën e Putinit, pra luftohet në drejtime të ndryshme për një qëllim të vetëm, që mundësisht të shkëputet Serbia dhe të bashkohet proceseve integruse euroatlantike. Si gjithmonë, kënaqësi profesor, faleminderit. Kënaqësi dhe për mua gjithashtu.